Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngroh shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Shikues të nderuar, përshëndetje, gjithëherë jeni me emisionin tonë Vlerat e Folklorit në televizionin Festina. Për të realizuar këtë emision, sonte jemi në udhën e lëngëve. Hoxha i bujarit, Murat Ljoku. Faleminderit. Edhe udha e bujar Ljokut. Mirë se gjetëm në udhën e ju. Mirë se erdhët, ishte kënaqësi, shumë respekt për juve, gjithë juve sidomos dhe kamermanin televizionin Festina, dhe i falenderoj shumë. A të tregona, do me vetë bujarin pak? Vazhda. A bon? Vazhda. Bujar, këtë hodë të frekje paske regulluë, frekje paske... Që një një vetë, dishka. Po, po frekë. Po, frekë, përstash. Hajde kalëzën bur, shka të shtyni ty me regulluë hodën, me nëreqë hodën? Pa e kina posa dhe një vë dhe të në bjeshke së ndilshme largë, e kështu në e bona të shpije ma mirë. A kina në bjeshku dhe? Pa e kina një në bjeshke tjene. Po, a? Po është largë, diku në 7 km. Stanë, të stanët e tonë, e thënë, të stanët e lëgëve. E lëgëve, po. E kina rrimës ka. Kretë familje rrimës kështë ndilshme shi, borë, beke në vlogë e ke ula dhe vendosa me bo që të në... Bravo. Kretë linje familje. Që shpëthojnë me gramatik të është klasike, të pa improvizume, me një kuptim, bashkë që shokonë. Murat, a i manë mend të juda që shikini pas dhe herë që shto? Po, i majë mend fartë mirë. Ka pas uda, të regullu me të mirë. Të mirë a kanë qenë, mësafir ka pas të shumët. Kotlinë? Kotlinë, si do mos. Hadhe Kotlinë, ka lëzënë për Kotlinë, dishka. Fjallë a Kotlinë, pe kuptojnë, po... Kotlina, ka një farem një shumë specifikë. Hadhe dhe? Po, për para, Kotlina ka me deri në tri shpi. Ty është për ngullë? Ty është për ngullë, gjatë në për luftë, në të ndryshme. Aha. Po, sidomos luftë në të plemës, bile baba i babës, babë gjish i babës, dhe më thonë ka me në plemë të vogëllë, babë luk i babës, baba i babës ka me në Njemen. Kështon që... Brez pas brezi kanë liftu gjithë me, jo me Turqe, jo me Sërbe, jo me Bugare, sidomos
Bugari jo konë qasën shumë anë, ka derin dogonet, ka qanikut, se ati jo konë dhe dogonas, dhe hemni dogon. Po, më është duke rritë, nuk është duke. Nuk është duke? Jo. Babluku jetë, baba i babës, baba i babës në pleve, baba i babluki i babës në Jemen. Njemen? Po. A babluki i jetë? Babluki jemë në pleme. Pleme të vogë? Po. Kështo që baba dhe me thonë, që që kanë marë na për luft, na që që kanë marë si kur huti pullën, si thënë. A në vratë të dytë? Dytë janë vratë, po, në luftë janë vratë, po kështo, interesant është kjo kështo, se kur kanë shku, kur kanë shku në luftë, po, kjo shumë interesant se e gruën e kanë lanë, do me thonë, shtatë zonë. Kuptomi këto. Pa linë five, vetëm pa ka banë. Po, po. Po. Kalon grunë shtatë zonë, ka shku në Njemen. Më nuk u këthi, fëmija i ka lindë. Këto. Në bablokit babes ta. Po. Fëmija i ka lindë. Ka po se temë. A, qa ashtë. Po. Edhe, ashtu, u përsërit edhe në bablokit, në babën e babës, në bablokin temë, ashtu nga e kalon grunë shtatë zonë, si të thashtë, e vajzën e ka po fëmin hiqë. Vajza a djemë pa të? Djallë, hetem. Hetem. Po, hetemi, hetem, hetem, 3-4 hetem e në përsërit, po. E amnin, bablok e? Bablok e em, e ka po fëmin në Pajazit. Pajazit. Po. E këto në Kurobomu, du më thonë në atë moshën për ushtarë, e kanë morë ushtarë një Shqikoslavi, sikur një Shqikoslavi, në këtë e kemë këllisë shumin sa ushtrinë, i kanë morë sikur huti pullën, ka e kanë qënë Serbije, e kanë qënë Malëzi, e kanë qënë Vuani. Po po thonë, Zoti ka këthi i gjallë. Dhe me thonë ato, i kanë marë që se kanë ditë ku janë të shku. Që ta shka e mëtë e një tima, apo? Po. Këto, dhe me thonë, nuk e kanë ditë se ku janë të shku, veç i kanë marë në shpirë. I kanë qënë, ata një menë, këta në bleme. Babën e kanë marë, në prishë u Slavi, ka liftuë, ka si po thonë, Zoti ka pështu gjallë. Ta shti ne na konë 5 djemë, 5 vlaznin, do me thonë 4 kanë vdikë, tashtive që jam edhe maj madhe dhe maj vogë. Baba e që shëpët e nëmë? Pajazit. Pajazit, po. E vlaznia shëpët e nëmë? Po, i madhe e ka po se imni një smet, e ka 2 djemë dëshmorë, një e ka në masakrën e Kutlinës, po, tjetën e ka në luftë Maqedonisë, edhe i dyti ka po se imni një qerim, a i ka vdikë i pori, e... 93 të kësit në Livad. Vlavi jem, baba i ujarë që kjo është këton, po. Edhe këm po balë për balë që shtonë kur ka pëdjek. Në shë shpirti, du më thonë një frak në zemër. Ma ndëj, na pa të pëdjek, pa të më bo një far aksidenti, unë e Brahimi me grajshmi, pa të më shku me po di ka një mikë se këshin pas. Kishin pas i natën, ja kishin pas morë ditarin me përmirësën lotat në zonë, sa dhe kishin pas rrë, kishin pas bomë për kërkon. Shkut me po, më tuk thinë, ka qenik, bomë aksident, a i shkoni më shkut, shkoj. Unë jam këto, Ibrahim e ka po semnin. Ma ndhe, Selimi. Po? Selimi ka qenë ushtarë edhe robë lufte. Në cëllën ko? Luftën tonë. Luftën tonë. A e ka qëndru e 14 muaj e 17 ditë në burgun e Pozharecit me Albin Kurtin. U këthi, masën e se qishë u këthi, ma u këthi. Edhe ju pojdafa e shumë e këshin pas rej, shumë e këshin pas monon shkijet. Kalzek e tha, kur pa të më shku në Lipjan në burg, i bishin tha njerëzit me drunë të i rej. Tu pisko, tu pisko, tu ju nalë pisko, ma tu ju nalë pisko, ma tu i re, me drun i kanë mita, në burgun e Lipjanit. Mas pe atete që në Duksin Dubrov, pe atete në Pozharec Sërbi, që atë e matë e në Sërbi, si shka kanë bo ato. Veq u konë optimist i fort, u konë njeri, dhe me thonë, joj dopt, shumë i fort, shumë i fuqishëm, u konë në gjitha aspektit. Edhe atë kontributin na e këna dhonë shumë që mushën për qashtën, sidomos, për qashtën komptare, sidomos, si të thashtë, i ben
Tri shuka e bën. 100 vjet. Po, mbi 200 thuja, mbi 200 thuja, po. Mbi 200 vjet çasht. E dhe më tash edhe na që e përgjetëm luftën. Unë mos e jem të kjo temë. Po, vazhdo. Ku i kje në... Po. Në... Paltën, po të shtrisë, që ati? Po, për dy arsye. Kana që ati? Për dy arsye. Dijet që ke qenë veteran, edhe ke qenë luftar, invalid, je veteran edhe invalid, po. Po, këto e manë shaj kujtimi. Po. Kjo Paltë ka shumë histori të veçantë. Qa është? Po. Djali i vllavit i Ismetit, i zjarë Loku tani dëshmor, ishmi në zbashku, Milajm Loku, komandant Milajm Loku, i pa thonë, i zjarë tha, mora tha ti me ardhë, tha me neve. Sonë e këtë linë, garantë sa në matonë në terenë, e disha, në alë dhe këni. Edhe, Milajm e thirë, komandant Ruhi, tha që shënë shëto mora të me në ilonë, këto, jo, tha, se kjetë din terenë këtë anë. Tha për i zjahen, pëllë, anë. Tha, o gjagjë tha, mërë tha që ta s'kisha isha hopë. Mërë tha këta, tha se ftoft tha kjo një mon pak. Edhe për atarësi e ruj me krenari. Bravo. Pa. Po, ta shti, gjatë luftimeve, unë plagosa. Plagosa, do thënë në rani e plaguja, por në, me sigurit jam koni fuqishëm. Per i vdëve pak vjetit. Pa nëne, të kalon zote, pa. Në kohën. E edhe kështon që u balavacua me armish patanon me dimash shumë forcat më dhoja, se në lajmërësh neve komonda pe komonda 7.000 forcat në të orë. 7.000 forcat? 7.000 forcat ka në orë në të lezi. Me tren, me... Autobusa. Autobusa, me kamiona, me mjetet. Luftarok. Po. Kanë pas gjurë shumë vejnë, pejt, i thëjmë një vend kulla që ishmës, në Kashan, që të në të ujithartë, të ushtëria, ishë ushtëria Jugoslave ku akonë dhe të okipori. Kanë pas gjithë shumë. Mm-hmm. Bilera me t'i posë shpirë, t'i vëllavi në djesë posë, Ibrahim i thëjke, vetëm isha laja gjenë një ashtë, një copë, që ka që? Dvogël. Po. Spoku dishka. Po, spoku dishka, bërë t'ju gjenë dishka. Nishaj. Po, nishaj. Edhe, dhe zotja ditu plagosën dhe vetë një radë dëshmorë për gjithatin e granatimeve, pre, që mi e, thënë fjallëa populore nuk liftën kelmeni, për liftën venjë. Venjë, po, që ashtë. E të na liftën ke venjë se për atërsi që na e dishmi me plomat venjë se ka vinë e që ishë vinë atina, po. Po, po, strategjinë e kina. Ma dhe zotja muë të ashtë pa të avonë zotjës në banë kur gjo. Ja, shumë. Po një unë e këmë posën shumë interesant të konë, shumë, dhe isha vetëm isha Allah gjak falë, nuk shkoj se na për burgje, na për trefe, na për maltetime, na për persekutime, ta na të zezat i kem hjek, po shi që sot frimojmë lirisht. Shëqër. Po, edhe na patë në ardhën gjisë në gjasht forcat në lajmërun. Gjisë në gjasht më në gjesë. Gjisë në gjasht më në gjesë. Thashme që ato si kanë kri ushtrin e din se që shërgjendja luftës. A na ishme në gjendje lufte, unë në guzësha mund ishë aspa kishë. Vetëm armatimin shka e vërshme. Qa ta shka e kishme, jo, kërgjitha, po. Qa ta shka e kishme. E vërshme, kur pa ta ardhë, erdha lërmi qohi se... Erdha. Po, unë vetëm atoj këmë shti. Armatim rranga dhe i pari dule. Po mërë ofensiva, gjithë në gjashte, ofër të qeshme rezhancës, do të me ditë, po. Një farë guri, ashtë tonë e patëm zonë një farë pozicioni me shokun Bajram Selmani, përshëndesë dhe të thonë në Belgjikë, dhe shokit është në pikë, po, edhe ti po. I kishmi ka tre karikatorë të moshtë, më ndër në hargjunë, mu hargjunë, se në qatë kohë rufim patë me mënunë si me ju dhejtë që ato dhe ushtarë. Po, po, nuk e arrita se u morë ofenziva shpejt. Mande, ajmi mushke, karikatorët, une sulmojsha. Vesh ka posë forcat mëdhoja. Se kur ka nërë, si po thonë të qeshë, ma edhe një farlendina është ati, me kamion është orët, ose ka ndasht me shkim dritat, e si i mojnë pozicion të ushtëria e di që shi i mojnë, ose dashtën me
me dhejës, kërë kanë dhejës, kam e po grumbull, shumë, shumë, që atë në grumbull në kemë gjujt. Atë në anizosë, në një gurë me qitë, në shka në zove me, si gurë po. Po, une nuk jam i knarë si në imponon luftën, une jam i knarë si në ma tha që e këmë arritë. Qa e më rëndësi, sa ke posë më si. O morë ofenziva, dihera ditë, o morë edhe në dhejtë, që atë nërmetë të konë. Ishmi, së në atë vene disha fort mirë, të qarët e rezhonsës të i dinë. Por i që atë i natë po vinë. Po vinë, do me thonë, sikur me konë shpitë vetë. Në shlirë? Po. Hëmë në thashë. Hajdi, hajdi. Më dhe ma dha zoti, pa dhe zoti, kur gjithë edhe s'mu që me e shkrepi të ute, po ma dha zoti që atena, unë për vjetë jam i knasht edhe së tërknasht. Ta është i mu argjur në municioni, shka i kisha në karikaturë. Kisha në gjepë të shtrisë, po s'kish kush mi mush. Qa me bon. E këmë gjujtë, në realitet, para se me gjujtë bumën, që shdo në pokshirën të poshtë. Pësa të që është, atina përshof një të orë zhagas me helmet. Vërsa së ma kësh pas në gjitë për gome. Vërë që jam këti, atina, pota pak im shova në krijeve, ato plumat fishluen, dhe se në helmet ajo nuk i manë. Atina ma. Ajë në gjiti. Edhe, tashti, kisha di bomba, njak një, që në qëta. Që da këta e rruj, dhe sa dhe desë, po dhe amanet ka me lonë këta, një bombe kisha qëto një akto, këtë gjepë. Edhe interesant o konë se kështë u karo plumi qëto në qëtë gjepë, ma dha, se unë jam gjithë murë me shmajtë. A me shmajtë? Po, 80% i bajë këtë ujë me këta, po. Po ma dha zote i hika, nërën e djathë i hika bombe këta, për të më rokë plumi me ma eksplodu bombën, po. Me zgjujtë ratë ishte sa që atërën kishë lisa plotë. Po tu që unë kom që stane, hoppa, të më kallon plume mu qëtu. Qëtu, që kom ka ndoj zurët. Po, nuk u merë dishka më nëjmë, se sikur ku të ziglën dishka. Po, shumë interesant u konë. Po, me të malë. Do, e kom gjujta, kërë kom gjujta, atë janë konë do prona që stane. Kom e tëra rasti ke me shku atë. Kom gjujtë bumë, atë janë konë bumë, janë katërore Shqipërisë, o konë e bashkë e fortë. Ti dinë atë që janë po. Ato, se i bumbja në herë kërë e gjuhë në kërset pakt, a i kapsulli, mas e në eksplodon, të përmi ati në zotje din. E, ma dha plumi, qëton si thash. Piknihit këto, kërë e gjipi qëto. E njënën bumbë e rusha, me bumbë e marrë dhe ati në drejtë me të thonë, me shtë i nërvide, mos më ronë duar ma shkurë. Qa është për veti, s'ka me. Një plumë, ma dha këton si kështon kjo në këra. Këto më ka ndalë për që kënihit. Për kënihit plot. Që që kanë bo. Një më ka pasro si të është këton. Një më ka ro që këton. Një këton. Një në gjepë zemë në zdit. Letë njeftimin shkavit. Që mund është me fokusua për që. Po po kamera të marë kretë. Këto më ka ro. Këna ka për cilë një shoqë i zvorcit, për në thonë ma kësh pas morë litë në riftimin. Kur ma ka dhonë, që një 7-8 veci ma ka dhonë. Dha kam tha di shka të shmush me tha për ti. Tha është për helikoftë, ku me di, tha është pali. Tha është rabanë me di, tha nuk ma ka vesh ku ka me ta dhonë dorë. Kur ma ka dhonë drejtë, ma ka dhonë di që ishë kipën e bon emocionet shumë të më dhoja. Noja, noja. Kjo të gjithë këtu a qysh? Kjo, këta e kompozë në gjithë zemrës qëto, dokumentat. Pa ato me siguri kanë gjuj përja në ato në thënë honel një farë lagë, është. Ose në ashtë janë kona të ofërë, qëta është nuk mujë me ditë. Edhe, përja ti hitë në qëllë në shtabë, ma dhe ndimën e parë. Sa plumat rokën krejtë, se në kalzove? Po, plumat më kanë rokën, tashë, nja këto, ki maj modhe, shkallë qëto nja qëto në krahë. Ki këto, ki në gjithë zemë, se hala e kam kohë, po nuk e këmë di se për shka unë kjo këto. Këpëtan, se nuk e kam edhe një që tonë, po kjo është. Në anajkia?
Jo, jo, dalë. A shajet, po. Shajet, po, dhe është kina një në trupa. Jo, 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 në trupë s'kam. Shqe që nuk ju duk zërë trupi e në plumave. Jo, po, jo, alergjik. Alergjik. Na qunë shtab, aty Fatmir Vila, i kem pos tekniko konë, farë Fatmir Tha o që në dimës, ka pos plot do, pe aty i hitë më kanë qunë një vaj. Një vajt, ne i hitë më ka bon operacion i me Alio. Ndje s'pot, dhe ka vdik i preshejës o konë. Po, i me Alio. Po, qashtu. Edhe, një vaj atyla. Për ditë jam bon të tovë, diherë në Prishtinë, njëherë në konë Shkup, 5 herëveç, 5 operacija. Për Shkup, maj ditë, pak u konë. Ta është ti e festën ditë lindjen, dhe ditë lindje festën. Jo, jo, unë e festën vetëm rritë ditë lindjen. A rritë ditë lindjen? Jo, jo, ditë lindjen se festën vetëm rritë ditë lindjen. A rritë ditë lindjen? A, po, po. Se kjo, kjo rritë ditë lindje është shumë interesant se kjo e ku më po vdekin mësi. Edhe gjatë operacionë, ajo vdekje me sinë se shkonirin i mshirësin. Po, unë jam i knashtë shumë për se që të ashti frimojmë lirisht, hezmë lirisht, punojmë lirisht, pëjtë shpengi me mo që tonë e dinë e kuarë, dhe në Lezanë tri herë më nashin. Po, po. Ma më nashin letë një aftimin, një feke, ki është, tjetër feke nuk o ki. Shkëshmi të dhe i barë, qashtë tonë. Në Lezanë, se ka o në Rezan, ka mërë e ka familjet me blidi shka me hongër, me pi, me asena. Ja, që mja të kanë posë, kanë posë. Ska dojnë me bon, ska dojnë me bon. E trashti, une, thash une, jam me i knashtë me ata shka kënë posë, i mara zoti. Po, ta ka në zoti dhe këtë do ashtë edhe vetë. A, po, po se thisha, vetë më isha ola gjak, po, nuk shkoj se shumë kanë patë mënunë, përpore, shumë në përbudin. Po, pas të Edhe të u të otrim një. Edhe të u të otrim një vështë. E këtëva pak nëmër për veti. Po, edhe këmë krashë, në të djetë ka zolla këton, po. Familje. Këton diploma, bëshe këton krashë. Ooooo. A, për e jeton? Po, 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 po. Në familje në qinda vjetë, përsekutumë, apo që është do ushtoj të flijumë, Në për pushtetet ndryshme, dhe erin këtë ditën e tashtë, lirin e tashtët, edhe është zote që na të shijojna, të dojna, po para se me shijojnë e dashtë, t'i vlerësojna njerët cilët kanë punu, cilët kanë kontribu, po mas shumë të cilët ata kanë në njëtë. Po, e menit, plemet vogël, nishë Jugoslavi, edhe tash në venin tonë ton dy rilindje po. Një rilindje Murat zëtë edhe shnet edhe iq pashybe faleminderit shumë edhe omë jërë shpërblime dhëratat zëtit kanë me konë në përshka thash në fillim e vërdeta triofon vetë po. Një eshtra donë bashkëpuntor po, po for në vëmendjet këmë dëgjuhë fort me vëmenjët këmë dhe gjithë. Edhe erë më laksuva se gjithë shka shkosht e vërtit aja ka aromen edhe shien këmëtare, njerëzore, patriotike, bujore, gjithë aj ka. Shërë një pëtë është ka këthi u dhe në. Apo të përkrajnë familja bujarë vëse aromen me dhvitë. Allah e dhvinë me. Apo të dhvinë mësafirë, orë dhashtë. Dhashtë i përshëndes gjithë shësnin. Ani. Edhe gjitha ato shëshninë shka s'kanë mund me ardhë, për dhe ato shka vinë, edhe ato shka i kanë shokë në përgjithsinë, Ferizajnë, Kaçanekë, në Prishtinë, Pej, Gjakovë, Prizrenë, Shqipëni, Prezhejë, Medvej, Shkupë, ta në ndë, se me bu me i thirë kretë. Tash... E le zonë, dhe me zonë, kështo me rëfeku kretë. A po, a? Po, po. A, vepra, vepra i sjela dhe shukët. Vepra. Më së të harrujmë, e kemi të shamirë i cili në mundëson, Dhe në jepë kurajo, në mundësën për mi realizu e misionet tona, unë e bonë Kosovës, po dhe jashtë Kosovës, e kemi Bajram Aslonaj nga përgjohari Deqanit, i cili me kompanin e vetë vepron dhe jeton në Gjermoni, kompania Balkan Food, me frute, me pije,
nga Kosova u sjella Rom gurbetçarve në vendet perëndimore. Faleminderit Bajram shumë. Edhe ne e përshëndesim. Edhe ne e përshëndesim. Janëm rrodhën Moratit me instrumentet e veta speciale frimore. Frimore, po. Frimore. Pastaj pas Moratit vin edhe rapsat tjertë. Pa, tjetër. Pa. A përna të regon për kavala, a ti ka rrodhë dikush ma herët, tradit, a jo edhe sajnë dë vjetër ista kavala? Kavala nuk ju ka rrodhë për... Pi familjes, për familjes jo, po unë i kom pasë shumë me vlanë të ndjerë se Ljumlukun, edhe më ndë, unë i kom pasë edhe para luftës. Ka u frimzove miro kavallet, a por dikon të i roa? U frimzove se e kem pasë një nepë natë si Lares, Macedonis, a ju kam shumë fartë. A, qa ashtë. Edhe kur viket e ne, im shojke. Ku shokon një biu? Ajo kon Rahim Regjepi. Qa ashtë. Edhe na frimzove ki kisha në qef, kur i shifsh atë im shu, kisha në qef një zonë tamel. E një kushërin juon, edhe një ndjesë posë Rustem Loku, i kishë pasë gjithën se ka përnu në hekorud me trejna, i kishë pasë gjithë një kavallë, taluminit, taluminit, bardhë në kongë. Bardhë. Edhe i pa thonë se li ma pedon, tha po mërë që ishë, na i kishë mi mërë, se përpora i më shëshmi fillit, na përë barazona, marojshme me li, pa. Pe liurit, lethinjës. Edhe, i më shëjka, edhe me pke, mu që ashtë unë e kisha në qef. Edhe nuk shkojt një kohë gjati pa ta bli. Me i maru vetës, nuk, si a kisha fërtë. Nashta, e maru isha po pritesa së që faqet barkur. Hazër ma mire. Ma mire. Fillu të mera, o, që ashtë unë të i më shu, në luft, kanë pasnej shkjet e shpija ime që ti. Se ku pa të marë, pa të më gjithë shiringe, shka mos kërë. Tanat, shka shkës këshin bërë ato? Kavallat më këshin thëji. Pletëshim në burgët më këshin marë, më këshin hupë. Do, shka këm pas më lije 3% ato dokumentat e këshin marë. Këm pas dhe libra alternativa para luftët, ajo kujtohet. Këm pas që ato libra, do i këshin shgjullë, do i këshin shkoqë. Vërë një 3-4 këmë gjithë, se këm pas të rekut ato kretike, e të i lecësh. Edhe më ndi, i bljeva këto në Gostivar, është një farë Sala Shaboni, i marra me kavolla, gajde, qiftelia, sharkinja, curle, qka së marra me, tana, topona, gjitha i marra. Edhe unë e shkova, drejtës, nuk më rike. Edhe peja të heqët ashtë, do në shëqru, s'po në veç vesës, nuk u interesu më bashkur dikush. Se kje do të me posë qëqërus. Do të me posë, do se të me kavallë po. Ki ka 11 vrima i ka. Hajtë në gjatë, ta kry besedin, të i bjene dhe Mishnicës. Po. Ku e morë Mishnicën, ka u inspirove dhe për Mishnicë, ku... Për Mishnicë, për Mishnicë, gajde kjo se Mishnicë nuk është, kjo gajde është e juëna. Emnin gajde e ka bashkë bukfalisht. Para, kër isha në shkollë fillore, Sfarera ati, ajde. Jo, heq. Ajde. Kër isha në shkollë fillore, koni në shkollë të mesme në Kaçanik, një Ramadan Ljungma, pa thonë, e kam një gajde, a pe e blien. Ash pe e blien, bre, pse jo. Ash e kësha, me dhe këm po e shifsh aty, ra, po, ash bere. Edhe umësova që atër. Po shkoj një kohë, Këto, si të ame shumë kohë kjo prishet, nërmat gjithë shka prishet. O prishet e pas, nejë të asë disa vjetë mas luftës shkove e bljeva në Gostivar. Edhe këto në Gostivar? E kom pas në rejsh, po bashkë këm blikë, e kom pas në rejsh para luftës. Apo më kalëzën, jo është mu për instrumentalista, kur ta mojsh pallë, pi thamë dhe përgajdi, unë e thamë me shnicë, në regullë, a e regjë, Me kryp, ase regjë, a i qëtë kryp në ere se lkura pa... Ta është ti nuk banë me qitë kur gjo. Kur gjo? Jo. Kjo e ka onë regjë njëherë, edhe i ka ato, kështë e ka pas ato... E ka morë fuqinë. Po, e ka morë atë fuqinë. Ta është ti vetëm me e mojtë, me një vend këma thlatë, se me e mojtë në zedë, bile që ta është ka mundësi me ahup zanin se o terë. Do të terë i sa të laksohet pak se ka atë zanin si. Do e si të laksohet atë
Ti me fri për fëmi hala, o ki i takat, sa dë ush. Po tashu në terit, unë jam të e pritë, mos përna i shetë ka 30 mjera, sa ishte një asi kunder tonë, ka ajo Britania në ove, shalla në i bërë. Unë me thëmi shalla s'bot luft, po, në rase bot, po thëmë, pinat gatshëm. Jo, shu i bot. Bashk me ti, bile. Ani, me mu, ani. Kina me shku, jo me ti me bot luft, bashk me shku, me i morat. Me dalë të tërë kune? Hajde, ti qesë me që të mas shpinë e shka folëm të luftë, se më shaj ka vola. Apo. Po, pa tjetër. Vesë ka të shka duhet. Për mi mojtë këna më sëshnua mi vëroj ju. E, vëllo, ani. Thank you.
Kjerë si ti kushka, kjerë si ti kushka, kushka e kemon jaman aman, dini kushara. Hadi Cem, hadi. Hadi bakalım, hadi. Muzikën e. Faleminderit shumë. Murat Loku me Nipin, Bujarin. Faleminderit edhe një herë shumë. Edhe ju. Gjithë pranishmit. Faleminderit Villa. Ku je Fadil Villa? Na kemi të unash bre. Edhe ne ju përshëndesim shumë, po fillin a ban edhe fillin pak. Ani. Kongën e Lushit s'keni qarë pak numë ju. Ah. Po. Mrizet. Faleminderit për ti pasazhinti. Dobja tit. Edhe filla neshme prej shtogut. Qa është? Po. Edhe kështon që na përpora me baktime, edhe nuk nashmi. Knashti e modhën konë, se kem pos botë. Knashti e konë edhe gjithë shka konë natyrale.
gjithçka. Edhe është karakteristik folklore dhe instrumentet gjithmonë kanë rrjedh prej malësie. Mas shumë ti prej malësie kanë rrjedh. Me ta thonë drejtën, kur pa ta bon për streti në skatrin në Prishtinë operacion, doktori Meraliu i mlidhe ketë stafin e tine, tha, hajni kon ketë edhe në motre, doktore përgjithi, tha, a pesheta që tanë, tha, po, tha, ku kejpë, tha, përgjalli, tha, në malë. Dhe një mes ka posë, po, opinion në atër heqë, përgjalli, kon dhe poshtë. E, tha, nuk baj këtha sofa si, vetë me vitë që tonë vlëki di shka, po, da shtë, po, po, luftë, luftë, askishtë. Zkish ka ban. Një mikë tonin edhe një shok tonin, një mikë tonin, një dashamir të Kongës, një njerit kulturës të hershme, një bujarë, edhe një mikë i mrekullushëm, Dulla Dullovin, përshka që shëndesorës ka mujtë me qenë këtu sonë të nga Biqepci, e përshëndet mi shumë, dhe ashtë zoti shëndet, dhe shëllat kemi në mes tonin, ndë një tjetër. Përshëndet, inshallah, inshallah, zoti ka bolë, po, edhe ne përshëndesim, edhe përshëndet si mikë. Si mik, si dashamir, si shosh, si vla, si gjitha. Faleminderit shumë. Shumë për qef, për shpirtje ka mik, po tash i smurë në vetën. E lajt ka ty. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ne përshëndesimi donatorin kryesor. Po, e tham edhe po, atë e përshëndesimi. Po, faleminderit. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Tone drenica Dunga gjinio vjoli pa qa
Yeah.
Thank you.
shtete, tjera male, tjera dete. Tjera qukole, do shtete, tjera male, tjera dete.
një të cili, u është në pishkave në le djeli, si dhe në pishat i gjakatare, një i pikloj në nashqitare, ngrite në në malesore, një i mërë djetë të saj përdore, vite mi hetë si kur drita, du me dit përshka ju rita. Thank you.
Thank you.
Thank you.
shikues në rrum, me rapsët dhe bisedat dhe zotën e konakut, besoj si keni mundat knaqën, edhe me kong të tyne, thët e vërteta triumfon vetë, gënjeshtrat dojnë bashkëpuntorë. Edhe gjatë bisedës edhe gjatë kongve, historia ju në gjithmonë ka triumfu e vërteta, e gënjeshtrat gjithmonë dojnë bashkëpuntorë, për ishalla gjithmonë i kena post pakta ta. Edhe dhe është zotë t'jemi të bashkum edhe t'esmi për para. Pra më starojmë edhe njerion i cilin në ndihmon për t'i realizu këto emisione, dashamirën e folklorit të madhë, vjen nga Deçoni apo Pozhari Deçonit, Bajram Aslonaj, me kompaninë e tij Balkan Food Eb Fauzen. Pra shihemi në emisionin e radhës me televizionin Festina si gjithherë.
Shumë bandirë, respekt, djemë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dyerdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.